Mirë, po këtu ne nuk flasim vetëm për futboll, flasim edhe për sporte të tjera, do të flasim edhe për basketbollin shqiptar që duket se do të rifilloj. Për diskutuar më gjatë, do të flasim me një kampion të madh, ish lojtari i Tiranës, ekipit kombëtar, por natyrisht edhe ekipeve të tjera që ka bërë karrierë dhe në Kosovë, duke fituar tituj të rëndësishëm. Sot do të kisha kënaqësinë të flisja me Erkand Karajn, i cili është në linjë direkte. Përshëndetje, zoti Karaj. Përshëndetje, Alti. Më pëlqen ambienti punës aty, sepse jenë atmosferë bardheblu, ku gjithnjë punohet dhe ti dëshiron gjithnjë që të ndimosh basketbolistët e rinj. Po, këtu jemi te palestra e forcës, që është bërë Rishtas, nga shefja e klubit, investimi i radhës i saj. Sigurisht djemë të shfrytëzojmë, edhe unë mundohem që ti qëndroj pranë, jo vetëm të rinjve, po edhe të vjetërve, edhe të vjetërve. Naturisht, por vjen basketbolli, por rifilon pas një pauze, le të themi, dhe gjatë ishte një periudhë shumë e keqe, vetëm Shqipëri nuk luaj basketboll, tashmë duken që simptomat janë të qarta, drita jeshile është hapur, qeveria do t'a lejoj dhe së shpeti do t'luhet në parket me topin portokalli. Është një nga momentet më të vështira, po them, gjatë gjithë karrierës time, ndoshta edhe vitin 97, që e dim se çfarë viti ka qenë, nuk ka qenë kaq i vështirë sa ky vit i pandemisë. Po. Se unë mbaj mend edhe 97, është ndërprerë, po themi, ato muajt e fillimit, që ishte rrëmuja shumë e madhe, më pas ne kemi vazhduar me aktivitetin, po themi, stërvitjet, me lejuar, edhe aktiviteti është bërë në formë grumbullimi, po është bërë. Kurse neve edhe një muaj futemi, po themi, bëjmë vitin që nuk kemi lejuar të futemi në sala, në ambientet sportive. Kështu që rifillimi është shumë i vështirë, por shpresa është e madhe, Altin, edhe ne do mundohemi në këtë situatë të pazakont, do mundohemi të ta bëjmë diçka të zakonshme, edhe, po themi, bëjmë atë që duhet bëjmë. Mirë, duhet sport. Absolutisht është diçka që duhet bërë kjo, por edhe ekipi kombëtar ka ndeshje të rëndësishme. Erkand, ju keni qenë pjesë e kombëtarëve shqiptare të basketbollit, keni dhënë emocione me atë fanel. Tashmë djem do të shkojnë në ishullin afër ditës në Kipro për një tjetër performancë. Si janë gjasat? Si mund të prezantohemi atje? Tani vështirësitë ne e dimë, edhe ti e përmendë pak më parë që jemi vetëm në vend në Ballkan që nuk kemi lejuar të luajmë. Kështu që imagjinoj se si mund tjetë kur ekipi kombëtar përfaqësohet, po themi, me shumicën lojtar që aktivizohen në kampionatin vendas. Në thënë, imagjinoj se sa më të përgatitur do jenë këta sportistë, dhe se qëfar trajneri do mund të bëjmë me këta sportistë që kanë këto gjithë të muaj që nuk stërviten dhe nuk kanë ndeshë zyrtarë. Një pjesë e vogël janë që ato që aktivizohen jashtë, dhe një pjesë e vogël që janë aktivizuar në Kosovë së fundmi, por shumica pjesë e dërmuese janë pa aktivitet sportiv. Kështë e vështësjetë shumë me madhë. Erkand, ju keni qenë pjesë, e thashtë dhe pak më parë, e preka, që keni pasu një rol protagonist në këta ekip kombëtar. Si ne nuk arritëm kur që të ngrem nivelin ekipit kombëtar? Pa përsisë sepse po të shikojmë futbolin, arritëm dheri në Francë 2016. Basketbolin me dijem që luaj në për parketet europiane, nuk bënd do të diçka që të ngrej nivelin ekipit tonë? Asnjëherë nuk kemi bërë dot, po themi, që të marrim më të mirën e shqiptarëve. Po kur them më të mirën e shqiptarëve, jo atyre që luajnë në Shqipëri, përveç atyre që luajnë në Shqipëri, edhe për forcimet nga jashtë ato që luajnë në kampionate. Do të thonë, gjithmonë në sa mbaj mend unë vite basketbollin me kombëtarën, po themi rreth 10 vjet ose edhe më shumë, nuk kemi mbledhur që të gjithë, edhe çdo vit thonim, ah, këtë vit s'na vjen filani dhe filani. Vitin që vjen s'na vjen filani dhe filani. Do të thotë mbështetja e federatës, ndoshta mundësia e federatës më shumë, po pala ekonomike për t'i ndjekur, për t'i suportuar edhe sportistët që luajnë jashtë, por edhe sportistët të kombëtarës, pjesë e kombëtarës që luajnë në Shqipëri, t'i mbështesin jo vetëm nga ana morale, po edhe nga ana financiare, po themi udhëtimet, aktivitetet të ndryshme miqësore, e të gjitha këto, nuk janë bërë ashtu siç duhet, kështu që edhe ekipi kombëtar nuk është bërë kurrë ashtu siç duhet. Nuk kemi qenë kurrë siç duhet të ishim. Edhe do kisha kënaqësinë të provoja, po themi, me gjithë kapacitetin tonë, gjithë lojtarët që luajnë jashtë edhe brenda, me gjithë kushtet siç e kanë fëmijët tanë, të kishim edhe ne dhe deri ku do arrinim. Jam kurioz ta di këtë sepse mendoj se do bënim diçka, jo diçka, po mendoj se do bënim shumë më mirë. Por akoma s'ka ndodhur kjo që si thuaç, ne thonjza të kishim një situatë perfekte për ekipin kombëtar.
Për sportin numër 2 në vend, një sport i rëndësishëm ku mundësit janë, sepse presidenti është i fuqishëm, mbase kapacitetet në federatë duhet të jenë më të mëdha që të bashkëpunojnë, të shtrinë tentakulat për sa i përket kampionateve, për gjetur talentet i afrojnë ato. Edhe ajo është, do thënë, organizimi federatës ndoshta duhet të jetë, nuk e di, nuk hy pjesë teknike, duhet të jetë më i mirë ndoshta mendoj unë, por mbështetja e qeverisë për federatën, me sa di unë, është një fond grant që është i papërfillshëm, kështu që federata vetë e ka çik vështirë që të menaxhojë, po themi, aktivitetin kombëtar, është vështirë që të edhe ekipet kombëtare ti mbaj ashtu siç duhet, domethënë ti si thash më parë, aktiviteti miqësor edhe gjitha se kuptohet aspekti financiar është kryesor edhe është shumë i vështirë për federatën mendoj unë. Edhe ligji i sportit i sponsorizimit nuk erdhi ashtu siç duhet, nuk i mbështet ato siç duhet, kështu që vështirësitë janë akoma, ndoshta organizim më i mirë siç e the dhe ti, nuk e di këtë pjesë, nuk hy në anë teknike, por këto janë vështirësitë që u cek. Absolutisht, ti stërvit Tiranën aty, si duket Tirana tashmë është gati, ka probleme lojtarët për sa i përket le të themi kësaj pauze të gjatë që nuk kanë luajtur basketbol, si mund të rikthehen në parket djemt? Vështirësia është e madhe. Megjithatë, unë po them nga të gjithë ekipet e tjera, Tirana është më e favorizuar për këtë pjesë, sepse Tirana ka qenë 100% vendase, po themi me lojtarë që luajnë këtu. Edhe neve në të keqen e të mirë kemi qenë bashkë gjatë gjithë kohës. Kështu që në momentin e parë që ne u hapëm, ne kemi qenë të gjithë bashkë këtu për të stërvitur në gjitha forma, po themi përgatitje atletike, përgatitje fizike, këtu siç e shikon ti, edhe përgatitje patjetër në palestër për basketbollin që është kryesorja, pa diskutim nuk na ka munguar asnjëherë. Kështu që Tirana e ka të vështirë, por mendoj se e ka më të lehtë se të gjithë ekipet e tjera. Kështu që ne do jemi një hap më përpara dhe mendoj që ta mbajmë të hapen më përpara deri në fund të kampionatit nëse hapet në fund të shkurtit, siç thuhet. Erkan, ajo që më pëlqen mua është vetë fakti që ju gjatë gjithë kohës jeni në kontakt me basketbollin. Jeni jo vetëm me ekipin e parë, jo vetëm me ekipin kombëtar, jo me ndeshjet në televizion, por dhe me fëmijët e vegjël që i stërvisni, natyrisht edhe në një gazetar sportiv ose gazetar tjetër që bën një tre pikë aty në palestër. Do një koleg nga ato tua. Si është niveli gazetarëve sa për batut? Si është niveli se shumë gazetar luajnë basketbol? Së vërtet aty biles fin disa gazetarë këtu tek ne që bëjnë, po themi, atë anën fizike, mbajnë anën fizike. Edhe Jutora Newsit e keni marrë vete e qikë, nuk keni që në shmi. Ajo që duhet të pys, Erkan, është si e shikojmë të brezën e ri, generatën e re që ka hardhur, që po vjen tashmë, e duan basketbolin, ka talentën moshat e reja? Po, më mendoj që moshat e reja kanë shumë, do të thënë, e duan shumë basketbolin, ka shumë kërkesa për të luajtur basketbol, biles ka dhe shumë talente, po themi të vegjël që përpiqen edhe të japin maksimumin e stërvitën ditë a ditës, por është një, po themi, një ngërç që nuk e di si do zgjidhet, por deri në moshën 10, 12 dhe 14 kanë shumë dëshirë stërvitën e gjitha. Pastaj kur vjen këto pjesa e profesionalizmit, po themi në thonjë za moshës 16 vjeçare që të marrin pjesë kampionate, mosha 18 vjeçare që të marrin pjesë kampionate, aty sigur zbehet, ndoshta pjesa e shkollës bëhet më e rëndësishme normalisht, duke e parë që basketbolli këtu nuk ka ndonjë të ardhur shumë të ndritshme, por që ne mundohemi ta bëjmë më të mirë të ardhmen e basketbollit nga dita në ditë. Kështu që shpresojmë këto breza të ri që ne po servisim, unë po servis konkretisht, ta gjejnë një të ardhme më të mirë. Siç ndoshta këto ky brezi që po stërvitë tani, këto çunat që janë pas shpinës, e kanë gjetur kushtet më të mira. Mendoj që edhe ky brezi që unë po stërvis të vegjël, po themi 10-12 vjeçar, në një të ardhme ta gjejnë akoma më të mirë se këto të djem mbrapa me po stërvitë. Profesor Karaj, le të themi se kështu thrasin gjithë atje në palestër, të falenderoj shumë që na futen në palestër, futet edhe gjithë shqiptarët atje në atmosferën e basketbollit, të shikojmë të prodhosh tashmë Karaj të ri, të cilët na entuziazmojnë me ato tre pikësat e famshme. Shpresoj. Falenderoj Altin për këtë intervistë dhe për këtë promovim që ju na bëni edhe për mbështetjen ndaj basketbollit. Gjithashtu. Okej, mirë, faleminderit.